para me ndonë një tërmet i një sasie pak më të lartë se sasia e zakonshme që ka qenë tek ne prish ndërtesa. Njerëzit flenë jashtë shtëpisë, njerëzit të trishtuar, të friksuar nga tërmeti formal. Pak shkallë ka qenë jashtë as zakonshmërisë e ti, edhe quhen media dhe çdo gjë lajmëron për te. Para mendoni se do të jetë ajo dridhje e fundit, trishtuese të mërruese, që është dridhje që jep sinjal kataklizmën dhe fundin e kësaj bote. Wa kharajat il ardu athqala, çka do ndodha ditë pas dridhjes së madhe? Toka do të qetë në shesh sipërfaqen e saj, çdo gjë që ka mundu nga krijimi i saj deri ditën e gjykimit. Çka është ajo që toka ka mbajt? Brendsinë e saj ka mbajt njerëzit e vdekur. Ka mbajt sekretet, zullumet, padrejtësitë, çdo gjë që ka ndodhur këtu tokë, atë ditë do të shpaloset dhe do të dalin sekretet në shesh. Dhe ata që janë gjallë, atë momente do të shohin me sy të tyre. Nga tmerri dhe trishtimi i madh, çka thonë? Wa qala al-insanu ma laha. Njeriu do të thotë, çka duke ndodhur? Pse toka po qetë kështu në shesh çdo gjë? Çka është kjo? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ndodh kështu thot Allahu Azza wa Jall. Nga se toka i qetë në shesh lajmet e saja. A i dim ne, ato si dim, por besojmë në gajbin, në të fshehtën. Nga se Allahu ka thënë, muslimani ata, elledhine ju minune bil gajb. Ata të cilët e besojnë gajbin të fshehtën. Allahu në ka lajmru për te, dhe na besojmë. Nëse e mohojmë, se jemi musliman, Allah në rujtë.